Perplaset Juli me Ndjekesin, ja çfarë i thon njëri tjetrit. Ke bërë kontroll në çmendin, Juli i kthehet keq Ndjekesit. Çmenduri është tërish në kafene, ish konkurent i programit. Juli rrëmbeu vëmendjen e të gjithëve kur tregoi se ka jetuar në shpellë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kontroll te çmendina ke bërë zotëri, i ka shkruar një tjetër ndjekës. Një njeri vetëm ka bërë emision me 13 stacione e 5 shtete dhe po vazhdoi më lart pa ndihmën e asnjë institucioni apo të panjohur në politikë. Çmenduria është tërish në kafene tër ditën, se mos të shan komshi apo të bësh diçka ndryshe. E po s'të pëlqeu, shiko punën tënde. Kthehet Juli. Kujtojmë që Juli është duke bërë një udhëtim me kamperin e tij nga Shqipëria gjerë në polin e Norvegjisë, duke ndaluar në shumë shtete dhe qytete dhe duke na servirur shumë kultura të ndryshme, të bukura, siç di vetëm ai të na sjell. Thank you.